për të kuptuar nëse Kosova ka të drejtë që ta ndaloj mbajtjen e këtij referendumit, ne do të flasim me Enver Hasanin, profesor i së drejtës dhe marrëdhënieve ndërkombëtare. Përshëndetje profesor. Përshëndetje juve dhe shikuesve tuaj. Faleminderit shumë që pranuat jeni pjesë e misionit frontal për të diskutuar për një temë e cila sa po afrohet diela po bëhet shumë e nxehtë, pra çështja e referendumit. A duhet profesor që të mbahet referendumi i Serbisë në territorin e Kosovës? Shikoni, nuk duhet të mbahet për shkak se natyra juridike që thojmë ne ose fizionomia këtij referendumi ankorohet në sovranitetin nacional të shtetit sërb. Fjala është për referendum kushtetues. Dhe referendumi kushtetues çdoherë është ushtrim i sovranitetit shtetëror dhe nacional një vendi. Prandaj, pikërisht për këtë arsye dhe sovranitetet mund të ekzistojnë, do të kanë ekzistuar të kaluarin historike, si faza kalimtare, ne i thëmë kondominiumi, kur dy sovranitete ushtrojnë drejta sovranin bini teritor. Por ajo i takon historisë dhe këtu bëhet fjalë për shtrirë të sovranitetit, është formë e butë e shtrirës së sovranitetit sërbë në Kosovë, dhe pikërisht këtë arsye nuk duhet lejohet. Ka dallon profesor mbajtja pra e zgjedhjeve për referendum dhe këto zgjedhje tjera që janë mbajt qoftë nacionale qoftë tjera që janë organizuar edhe në Kosovë. Shikoni, këto nuk janë zgjedhje. Ky është referendum kushtetues, ushtrimi i sovranitetit nacional. Zgjedhjet bëhen për sistem politik dhe nuk janë ushtrim i sovranitetit shtetëror, por janë ushtrim i drejtës së votës, drejtës politike, do të thotë nëse doni, për të shprehur mendimin e vet drejtës aktive dhe pasive, me lidhur me formimin e organeve të pushtetit, dhe ajo lidhet me çështjen e shtetësisë, do të thotë që mund ta kenë ose mund mos ta kenë, ose një shtet i toleron, do të thotë që zgjidhe të mëdha nëpër institucione të caktuara, për shembull ambasada ose vende tjera neutrale, që është standard si tush, dhe përjashtimisht mund të jetë edhe në territorin dhe në hapësira të tjera, në qoftë se do të thotë bëhet fjalë ta zonë për zgjedhje lokale, në rastet kur ka do të thotë pjesë integrimeve regionale jo evropiane dhe kështu me radhë. Por në asnjë rast këto nuk janë çështje sovraniteti shtetëror, prandaj është politikë spinata me ditë. Albin Kurti, kryeministri i Kosovës, ka dhënë mundësinë, pra që të ketë mundësi të votohet për referendum, mirë, po vetëm në zyrën ndërlidhëse, edhe nuk e dini se kjo e cënon suverenitetin apo jo. Shikoni, çështja prapë po e përsëris, çështja e referendumit shtetëror është, ne kemi situatën zyra që është në Kosovë dhe në Beogradë, që respektive edhe jona atje që është një pjesë e imunitetit në thojza dhe të thaja të Evropës, dhe thotë, është krejtësisht e kufizuar për aqë sa Evropa e shetë arsyshme që ato me egzistu në formatin që janë. Për pasoj, nuk më të fjallë për ambasada ose institucione që kanë status diplomatik të plotë dhe në cilat mund të organizohen dhe të të dhe me lejen e shtetit normali. Por vështirë unë e kam problem me po se si mund t'i apë lejen i shtet sovran dhe i pavor i shtetit tjetër qoftë dhe në ambasad që të mbaj dhe në thot referendum kushtetus. Përse të ne është dhe të gjdojgjo është e qartë ata atëzurit të lidhës atje konsiderojnë kretësisht edhe atë tonë në Kosovë nga një prizmë tjetër të thotë dhe këtë e konsiderojnë si teritor të tyre dhe prapo e përsëris gjdo e sërbët e Kosovës kanë drejtat e tyre sa i përket ushtrimit të pushtetit sovran mbrana teritorit Kosovës që tjenë pjesë e përbashkët e formimit vullnetit përgjithshëm politikë në Kosovë dhe ate kanë ushtruar, supozohet se kanë ushtruar kur është miratuar kushtetuta dhe gjdoherë kur është janë bërë amandamentet kushtetuse.
dhe nuk mund ta ushtrojnë njëjtën formimin e një vullneti tjetër sovran në një territor tjetër. Por kështu të paktën nuk po shohin nga Bashkimi Evropian, sepse kemi një kërkesë që vjen nga atje, ku kërkohet nga qeveria e Kosovës të mundësohet një gjë e tillë, njëjtë sikur ka ndodhur edhe në procese të tjera zgjedhore që kanë ndodhur pra në Serbi dhe janë realizuar edhe në Kosovë. Është, unë ndëgjova atë, do thotë është shumë gabim nga trimi këtyre dy gjërave. Kjo nuk është pjesë e dialogut në vazhdim e sipër dhe të asnjë forme manifestimit juridik të këtij dialogu në fazën e tij finale që mund të vijë nesër mas nesër me rastin e arritjes së marrëveshjes gjithëpërfshirëse. Edhe atëherë kur nuk do të mund të futet një dispozit e til e cila i lejon që ndryshimet ta zom hipotetikisht që ndryshimet kushtetuse për me ndryshu kushtetutën sërbe me jek prambullën e cila dhe pjesë tjera që thonë se Kosovë është teritor sërb. Edhe në rast til ta zom, po të kishtë marveshti ndërkomtare, ajo i referot sërbe të sërbisa, tje branda, qytetarve, jivëtëm sërbe, qytetarve të ati shteti, jo dikuj tjetër popullësive tjera që jetojnë jashtë teritorit të Serbisë si shtetë. Por, profesor, nuk e di, sa ka forcë Kosova që ta ndalë një proces të tilë? Po, shikoni në qofë se unë, shikoni, kjo është, nuk është që është si këtu nuk mund të në ma me përdojmë të forcës e dhunës fizike si shka qenë të kaluar në asë Kosovë, nuk mund të imponoj agendat. Këtu e procese demokratike, edhe përfshirë dhe dialogën që bëhet me ndërmjetësim ndërkombëtar të BE-s dhe SBA-ve, do të thotë formalisht në fakt vetë BE-s, po me përkrahje të fuqishme të SBA-ve që është mandatuar nga OKB-ja, dialog dhe në asnjë mënyrë nuk do të pranoj askush që nesër pas nesër përmes përdorimit ose demonstrimit çfarë do forcë fizike të imponohet një formim i vullnetit për cilin bëhet fjalë këtu formimi i vullnetit kushtetues. Kjo formim i vullnetit kushtetues dhe nuk mund ta imponoj as kusht tjetër sepse është ftes për shtrirje të sovranitetit të Kosovës. Ushtrim sovranitet të Kosovës. Dhe që kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka thënë se nuk do të lejojë një gjë të tillë. Unë nuk e kam dëgjoni lejimi, unë po flas për arsyetimin, a lejohet as jo, a nuk lejohet është çështje e strukturave vendoreve ndërkombëtare se si vendosin. Problemi që kjo që unë e them është absolute 100% kështu është edhe çdo jurist normal kushtetues, çdo konstitucionalist dhe jurist ndërkombëtar do thotë kështu, sepse referendumet kushtetuese, prandaj edhe çon referendumet kushtetuese që vendosin këtë rast për ndryshimin në gjyqësorin sërb. Se dhe kjo është një arsye, kjo është referendum kushtetues për çështjen e statusit të caktuar të gjyqësorit sërb. Pse duhet? Sërb të Kosovës kanë apel. Jo, dini ka, ekziston një departament i apelit vetëm për sërb. Është i vendosur në veri, por përfshin këtë territorin e Kosovës. Pse duhet sërb të votojë referendum kushtetues për statusin e gjyqësorit sërb? Ato duhet ta bëjnë, sepse ajo është sovranitet, dhe atë duhet ta bëjnë ata që jetojnë, veprojnë në Serbi dhe kanë lojalitet të 100% ndaj shtetit sërb. Profesore, që ka ndodhë nëse ne të dielën shumë që po zhvillohet kjo referendum në Kosovë? Ajo është çështje që duhet të pyesësh politikanët ata që kanë pushtetin, jo mua. Unë falenderoj shumë që ishe pjesë e emisionit frontal. Lutem, klasik.